Amo shumë rrallë i ki njerëz që hapin edhe jon open mind që thojnë. Po. Ani që e ki kalu që të rrugë, ose ka njerët edhe të klienta nuk din çfarë klienti vjen, çka përjetime ka pas, çka Ti se një vetë ndonjëherë ndoshta. se ndja vetën ndonjëherë edhe ndonjëherë nuk e din edhe në cilat këpucë ka hetë personin e fjalë. E ti kur je me disa aspekte bardh e zi, ose unë kurse kisha pranu që shtu të me marrë dikush, ose diçka, se cilje ato ngjarjet, ato përjetimet, ato lëndimet që i ka përjetu, kam pas edhe ata, herë të kur do me këqyr ma fill një shkak. Me të kalu me ka se Po, cili. edhe në qoftë se don dikush me pas ndihmë, edhe me ndryshu veten, kush jam une me thonë dikujna jo? Ose edhe kush jam une me paraqiku dikon? Për çfarë arsye? Po aty fatkeqësisht ballafaqohemi me disa situata të ndryshme, ani që jemi që ndrugtim, që ndonjëherë vetëm i ndëgjon ato ngjarjet, ato historitë edhe nuk din atë çka me thonë. Po. Që kjo është, unë mendoj prapë që ka të bëj me vetëdijsimin e njeriut, se Po. shembull, edhe që e thamë në fillim që jeta nuk kontrollohet, është e pamundshme. As nuk kontrollohen situatat, as nuk kontrollohen njerëz, sepse njerëz kanë marrë gjithmonë jetën tonë. Edhe në fillim ndoshta kemi mendu që wow, kemi pas një bindje të mirë, kemi pas një përshtypje të mirë, kemi thonë që e gjeta personin e dur ose çfarë shko me kalu me to. Atëherë ti këtu në mënyrë pavetëdijshme po krijon pritshmëri që po pret me ti përmbush dikush. Po kërkosh s'munet ty me të përmbush kur gjo, përderisa ti e ty prit vetë, si për jetës, si për njerëzve, si gjithçka me të shku ty në rregull. Po. Është e pamundshme. Unë mendoj vetëdijsim është thjesht me rrjedh me jetën. Sikur që ky ujë që tashti që bart, e shef që shpo vin, po kthehen brapa, po vin sepse janë ngurt, e shef, maknej nuk shkon, kthehet, i përshtatet vendit. Edhe unë mendoj se vetëdijsim është thjesht me shku, me rrjedh edhe me njerëzit, edhe me situatat. Një situatë s'po mundesh me menaxhu, ose s'është e këndshme për ty, ose nuk po të pëlqen, po thjesht me pranu. Që sa shumë vajtë. Çudi ania s'po kalojnë kësaj, dhe se kur kalojnë ania të mdoja, atëherë bolt po apo që kjo është na s'mune me ditë që ka jeta në plan me neve. Ja, s'mundem. Amo mu që kjo më pëlqen shumë që me u vetëdijsu, don me thonë thjesht me rrjedh me jetën. Mos me qenë në kundërshtim me asnjë gjë. Po me pranu. Mos me qenë në kundërshtim pse Albulina, se na për shembull për senet vogla shpejt nervozohem, reagojmë, pse më tha, pse ma boni, pse nuk erdh, qysh ma tha qashtu. Aty janë disa bindje që pi femerisë jonë, po unë në tjetër shumë rrallë, e pysim, ja shtrojmë vetës pyetjen çka ka ndodhë të kolegja jem ose të kolegi im që mi ka thonë qëto fjallë. Se unë nuk e ngjatë qëtë personin në fjallë, ashtu qysh reagoj që tash. Ka ndodhë diçka, është në rregull, mos i ka ndodhë diçka në familje, mos i ka ndodhë fëmijëve diçka, mos është diçka me nonën e kolegut ose kolegus tem, mos e përkalon një periudhë pak jo të këndshëm, ose me ballafaqime të ndryshme. Cilin emocion ndodhet që tash? Po, edhe fund se fundit kur e sheh pak prej një kënd vështrimi tjetër, mundesh me thonë, hej, unë e përshati diçka, nuk je qysh ke qenë përpara, është krejt në rregull, ki nevojë diçka për ndihmë. Unë e di që çdo fjalë që më ke thonë, nuk i ke thonë nga zemra ose nga shpirti, po je mush, tu ka mush kopa, tu ka mush porta, edhe ki plas, nashta jam konë personi në fundit që ka plas krejt. Dhe ashtu mundesh me ja fillu bisedimin, qoftë se personi në fjalë don me bisedu. Se aty për herë është pyetja a don, a nuk don. Po, sigurisht. Edhe secili ndryshim tek ti, a don me ndryshu diçka, a don ma mirë me nejt në qatë situatë që ballafaqohesh që s'di sa kohë. Tani varet edhe mosha e personit, cilën moshë është, çka
përjetimet e veta normal që i thamë. Po, fund se fund edhe mosh me konë dikush, thamë, se cili prej nesh don më shliru prej atyve situatave, prej atyve bindjeve, për krejt, se cili e lyp shërimin. Po marrë parasysh çka ka përjetu, në qoftë ajo të mirë, në qoftë ajo keq, po nuk don me konë i mvarum prej emocioneve, prej ngjarjeve, prej nështë kolektivit, fund se fundit, se cili do me konë i lirë, ose e lirë. Normal. Po edhe për diçmëri nuk mundesh, për shembull, se ti mendon, je i lirë edhe kur gjë nuk duhesh me bot, ti disa obligime i ki, qoftë ajo si rolin tonë si nan, rolin e bashkëshortës, rolin e vajzës, e hallës, e tezës, e kunates, se cili prej neve i ka rolet e ndryshme dhe ndonjëherë disa role nuk plakojnë edhe fort. Vjen ajo pjesa po vetësimit, që ajo është e mirë që prap je ose e bën mënyrë të pavetëdijshme ose në mënyrë të vetëdijshme, gjithçka. Kur henti për shembull edhe në rolin e nonës, për shembull, që kjo është një arsye pse shumë nona ndihen të lodhuna dhe të rastapituna. Fajshëm edhe nuk është në gjendje me dhon dashni i fëmijës vet sa duhet, ja bën për shembull ja përgatit ushqimin, hajt, veç më thon se, ose ndoshta ja përmend, hey, unë po t'i bëj, kupton se është krejt kohën në rolin e nonës në mënyrë të pavetëdijshme. Se ti kur e bën në mënyrë të vetëdijshme, unë për shembull, tashtit, kur më thot vajza, mam, unë nuk reagoj me njerë, se nuk hy me njerë në rolin e nonës. Edhe aty shpesh zgjedhi dhe okej, unë jam nona, mami, e di që jam. Ama po du me hiqet ashtit në qëtë skenë për një me, ndoshta nuk po du, s'po e ndjej për momentin, se shumë shpesh në bysë njerës qysh ja del me 4 fëmijë, gjithë këtë energji që e ki plus, ndoshta edhe me motivu tjertë edhe me qenë për herë aktive. Po, ja del edhe shumë lehtë bile. 4 fëmijë kam, po unë sa herë që bëj diçka sinqerisht, sa herë që bëj diçka, e pyeti veten një herë, a hyn të dosh me bua se të dosh? Po. Sa shumë nona i shohun për shembull, është jashtë, dikon të ju knaqë ndoshta, vjen koha se ka me jarë për shembull fëmija, ndoshta bile e ka fëmijë 20 vjeç. Edhe thot shkova se ka me bu buken, ka me bu këto. Domethënë i krijon vetit stres. Edhe tash kur shkon atje, ja përgatit buken, ndoshta pa dashni, me stres. Atëherë ai fëmija ndjen stresin, edhe këtu fillojnë një farë lloj konflikti. Atë ti normal që kjo situatë bëhet e lodhshme për ty, edhe që ky rol i pavetëdijshëm ty ka me të lodh. Unë për shembull i them vajzës, i them, hey, okay, unë s'jam në shtëpi, përgatit vetë ushqimin, edhe pse jo ndoshta më të vogla. Se s'jam ty e ndje që tash me hinë qatë rol, nuk jam ty e ndje që tash unë më shku përgatit, nuk jam nona e keqe. Përkundra zibile, sepse kur kthejna, unë mundem me i dhonë fëmijës tam 2 herë më shumë dashuri. Sepse kur kthejna, jam qaty për to, e ndëgjoj, ja ndjej emocionin, flas me to, i tregoj unë që ka përjetova, më tregon ajo si ka kalu, plus nëse përgatit ushqimin vet, ajo veç i ndihmon asaj me ditë me bodhe që ato. Edhe zojave të vetës. Me qene po mbarne, se nëse një ditë nuk është mami të shtëpia, nuk është kiameti, unë e di vetë. Edhe plus, ja jep atë ndjesin që hej unë muna vetë, me qene po mbarne. Qëto janë kjo e vetëdijshme ose e pavetëdijshme, se na përfshihem prej mëngjesit deri mbrëmje me rolet ndryshme. Qëtu për shembull ndodhin edhe probleme tjera mes partnerëve, se vjen për shembull partneri burri ose gruaja prej punës, edhe të dy të hinë në role në mënyrë të pavetëdijshme. Bese e gruaja krijon tepërçmëri ose edhe burri. Ama jo për shembull kur i lun rolet në mënyrë të vetëdijshme, nuk krijon lodhje, e din, sikur kjo pjesa e vetëdijshme e pavetëdijshme, unë them sikur makinat për shembull. Po, është një pjesë e gjatë dhe ki lloj situata ku mundesh me aktivizu ose e sheh veten që je për qëtë momentin e pavetëdijshëm. Se dja do më rashia jo. S'dija sonë. Kishim mujt me diskutu dhe gjatë, po ndoshta mundemi tash me përfundu. Gjithashtu, sidomos ata që shoqojnë podcastin, mundeni edhe me bu pyetje në komente aty.
ose edhe me kërku tema specifike, çfarë temash me marrë, çka ju intereson me ndëgju ma shumë, për ku doni me u vedisu ma shumë, ose ku në jetën e juve keni mbet si vjertë, edhe s'po shkoni përpara. Amo, se di, a e din na ju shtremti diçka për fund me kuptu thjesht atë pjesën e vedijes edhe pjesën e pavedishme. Mja u dhonë, unë që shësho vedijen. Ka lalaj mënyra që mundesh mi bo, është frymarja, është me dalë me hec, është edhe për momentin në qoftë se s'mundesh as ki nevoj për frymarje që s'mundesh se je aq e stresum ose ka ndodhur diçka as nuk mundesh me hec ose me ditë ç'ish është situata, është mënyra që mundesh edhe veç më unq aty ku je, në qoftë ajo në salon, në qoftë në dhomë të fjetjes, aty mbi krevet ose në kuzhinë, edhe vetëm me këqyr venin ku je, edhe kryt me livrit, kështu onash, majtas, djathtas, se edhe ajo që kjo situatë e aktivizon nervin vagus, ndonjëherë edhe duhet gada që thojmë, edhe nimon pak mu qëtësu. Apo lloj të ndryshme janë disa pjena që mundesh mi prek, EFT mundesh me bo, mundesh me marr frym, një frym që mundesh mu koncentru, që edhe në ushtri për para e kanë përdor, është ajo 6 sekunda me marr frym, 6 sekunda me nal frymen e 6 sekunda me lshu frymen. Kjo është për me qetësu nervin vagus. Po, ose gurgurima që thojmë, ajo ose me bo edhe ajo t'nimon. Po, ndonjëherë jemi aq shumë në emocion që as që thojmë gjithë ha kaj lusht, nuk kam as vullnet me bo diçka. Edhe kur je në qëto situata nështë mënyra më e mirë që mundesh me bo me dal jashtë me hec. Men machen wir mal einen Podcast auf Deutsch? Ja, können wir schon mal machen. Siehst du, auch das für mich extrem. Ja, so, ja, drejt me thonë, ma shumë më rrjedh shumë shkon gjemonisht, ose më për diqmëri ma shumë e përdori, me klienta ma shumë gjemonisht. Ja. E shqip, mirë që përbojmë shqip se atëre është i pak trunin funksion në Shqipen. Përvecojmë edhe pak gjuhën. Edhe onën tjetër, aq shumë përjetime kemi pas si shqiptar, që kemi nështë disa... Krejtë kemi një të kalume të vështirë. Po, e kemi nështë disa ma shumë përveç se sa zitran. Po. Se këtu luft nuk ka pas. Deri me tani nuk ka pas. Kam përjetu krejtë ato sene që përshem kam përjetu në Shqipni, në Kosovë, Malci. Edhe sare që kom punu, se nuk kom punu, ma pak më ka ra me punu me shqiptar, ma shumë kom punu, drejt me thonë me italian, Zvicran. Me nacionet huja? Me kroat, bile edhe me shkije, edhe me boshnjak. Edhe shumica të mëngjarive nuk thom që tash jo njejt, po dhe ata i kam pas të përbashkt, edhe fund se fundit në qoftë se donë ti me ndryshu botën, me bo për një vend ma të mirë. Do në krejt bashkë më ndryshu. Sigurisht. Të fillu të vetja? Të fillu të vetja. Të familja? Të familja, që edhe në punë, shpeshere po më parasysh që dhe përjetimet i kemi pasë, se nështë familja jonë ka he keq, ka eksistu edhe mënyra që nështë njëjti nacionalitet i ka bua dhe mirë. I ke pasë të dytë, unë nuk përdu as me thonë diçka mirë, as përdu me thonë diçka keq, po çka ajo që është. Po normal, ka një realitet s'mundshmi. Ki pas të dyjat, edhe është shumë vështirë me thonë që tash që kjo ka ndodhë, tash duhesh me jam shu vinë edhe me këqyrë për para. Në qoftë se personin në fjallë nuk është hala aty, është hala në dhimbje, është diçka shumë e vështirë me thonë dikujna. Në qoftë se dikush thotë, hej, une jam ty vujt e krejt, po duhet e me jetu, se për shemë nipin tem, mesën teme, që po rritën edhe une, asë po kom emocion, asë po kom faktikisht fuqi me këqyrë që po rritet, ose po kom qef edhe une me mu knaq ndonjëherë me nipat e mi, me mesat e mi e krejt. Atëre kësisa mënyra dhe që mundesh me punu, për deri sa nuk je hala në atë situatën që donë me ndryshu diçka, këtë është. Po, te sa s'vjen atë pikën e vedisimit, prapë. Po.
Kjo vetëdijsimi është shumë e mirë se kur vetëdisohesh sa duhet e mira kësaj është, domethënë normal që ajo unë e shoh këto edhe sikur një katalizator që të mush me energji dhe të mush me dashuri. Sa më i vetëdijshëm që jeton, me të vërtet aq më shumë energji ki edhe aq më shumë dashuri ki mbrana teje. Edhe çat dashuri tani ti se ki problem me ndo me tjerët. Kur je i pa vetëdijshëm ti çaj katalizatori yt është i dopt, nuk përmban energji, dashuria mjafton, nuk mjafton, edhe ti nuk mundesh me dhonë, po fillon me marrë, edhe masanaj që ajo është që ja nis edhe me akuzu, ja nis mu anku, ja nis mja dhonë fajt krejt njerëzve, krejt sistemeve, këtyne normal që sistemi është shumë në faj, pse jemi qështu, po që në fundit asë sistemi nuk mund ty me të ndryshu, po ti duhesh me ndryshu vetë, për vetën. Unë për fund, se nuk e di sa kemi kohë kisha dosht një teknik të vogël mja dhonë se si mundeni me kuptu ma shumë që ju jeni vetëdije, nuk jeni njerëz veç materje. Unë personalisht e bëj kështu, në çdo ditë kur zgjona, kujtoj një herë vetes që unë nuk jam veç trupi që po e shoh. Nuk jam veç që kjo materje, se shumica njerëzve bazohen veç në materje, veç në ato që ka e shohin, po nuk bazohen ato që ka nuk e shohin. Për shembull, bota si botë është materje, po është shumë e vogël, po ajo si përfaqja, domethënë fusha që është rreth botës është që ajo e padukshmja, që ajo energjia, që ajo infinity, e pa limit. Edhe une jam mendoj çdo herë vetes që unë nuk jam veç që ky trup jam materje, domethënë unë jam diçka shumë e vogël, po vetëdia jame është shumë e madhe. Tash une apo du me u identifiku me trupin tam, me materjen tame gjithë ditën, apo po du me u identifiku ma shumë thjesht si vetëdije që i vëzhgoj sanet, i vëzhgoj situatat. Tash, çish mundesh me bu, është thjesht me i mbyll syt, edhe me dal prej trupit ton, me paramendu veten tonde si kur një hije që del, edhe përballë teje, tash unë e bëj qëto shpesh, ka edhe metoda tjera, që e bon që është sy të këqyr ty qëtashtit. Edhe që ajo vetja jote, që ajo hija jote, ajo është vetëdia jote. Ajo është vetëdia jote që është infinite, e pa prekshme. Ajo është hija e jote, dhe më thonë, si hije, po është vetëdije, po që nuk ndikohet për i kur gjo, se hija nuk ndikohet. Hijen ti e shkel, ajo nuk reagon, nuk thot, wow, më shkele, po më dham, është thjesht hije, e qështu e paramendoj vetëdijen. Unë jam vetëdije plotë, tash mundet më ardh dikush që tu, me të shoh, me të ofendu, me t'i thonë gjitha. Kur ti identifikohesh me vetëdijen tënde, ofendimet e atij personi tjetër, ti je transparent, ato kanë me kalu. Normal që nuk është lehtë, se na jemi edhe materje, s'duhet me harru, se jemi trup. Edhe normal që e ndjejmë fjalën e dikujt tjetër, e perceptojmë mrena, amo tash ti me vetëdije përpunon çato. Apo don me reagu, apo thjesht me kalu nëpër vetëdijen time, sepse vetëdia jeme është e paprekshme. Vetëdia e jeme, masanej e menaxhon materjen teme. Atë unë e bona në këtë mënyrë e paprekshme. Ashtu është. Edhe shumë lehti menaxhon gjonat. Amo kur përfshihesh veç me materje, çdo ofendim, çdo fjalë, çdo kujna, ti e merr në mënyrë personale, sepse se kupton që ti je vetëdije, që ti je shumë ma shumë se kjo që je. Po, edhe fund të fundit kur reagon dikush ndaj teje qashtu, a reagon edhe ti automatikisht sikur parës që shë the me vajzën thirë mam, a reagon me një herë në qatë rolin, apo pret një herë, e këqyrë që ka donë me thonë? Njerë e ndjenë mrana teje, është apo përputhet që kjo që tash me të vërtetën tonde, apo je ka reagon thjesht se program e ki se ti e mam tash edhe ti duhesh më konë 24 orë këtu. Po që shë thash ma jerit, po ti kur je i vetëdijshëm, ti qash shumë dashuri ki me i dhonë thmijës tënë, që thmijës tënë nuk i mungon kur hiq kur gjo. Kur hiq kur gjo. Na, si individ që thojmë, kemi nevoja tona. Me gjithë se, ashtu që shemi rrit, edhe shumica që shemi rrit, nuk kemi ditë nështë asë që ka jo nevojat, edhe
që ki ti nevoja, që ki drejti me I pas nevojat tuja. Po. Dhe kur rritesh, I kupton ato. Mirë po, edhe kur lindin fëmija, shpesh herë, boj ma shumë as fëmije se sa pas vetës. I këqyrëm nevojat e fëmijëve ma shumë, se sa nevojat tona. Mirë po, nevojat tona nuk ndryshojnë, se ato nevojat që kemi, në qoftë ajo për gjumë, për momentin kam nevoj për gjumë, qoftë nështë është që tash një nevoj për me folë për najt temë, në qoftë ajo nevoj me pas hapësirë, me mujtë me dalë pak, me qëtësu mendjen, ose diçka tjetër, ato halarin, edhe në qoftë se na ja jepim fëmijëve tanë, veç të fëmijët me këqyrë. Atë shembull, hej, e di që tash e ki që ta këqyri ma vonë, mami momentalisht ka nevojë për pak hapësirë, a me një gjysore, ose a me një orë, kur këthena e këqyrim që ka mundë me bo, që ka është ma mira e mundshme edhe për ty, edhe për mu, ku mundë mu gjitë të bashkë për me pas në rezultat e duhur. Edhe aty fillon vetësimi, se dhe vetësimi nuk është vetëm me bo, po është ndonjëherë edhe për vetë me marrë nevojat e veta dhe me thonë, me komuniku, qoftë ajo për partneren, qoftë ajo në familje, edhe nëse nuk e kemi mësu, ose nuk na kanë mësu print ose eduku, nështë edhe printon e kam pas një të kaluan ndryshe që as vetë nuk kanë di që ka jonë nevojat. Ata s'kanë di me kërku diçka kur për veten, ata veç kanë dhonë. Po. S'kanë pas mjaftueshëm, po kanë jep plus edhe kanë dhonë halo, dhe më thonë ata jonë rënë zero. Po. E tash që ato e kemi marrë na, por na shëqyr që jemi vetë disu që tash pak ma shumë edhe po e thejnë që ato pak, po e ndryshojmë. Unë veç kisha do shtu shpet edhe një histori temë me tregue. Se tash për shembull si me hipnozë kur punon në kështu ti ndryshe I përpunon gjanat. Një ditë e kisha një ditë pak të lodhshme se 4 fëmijë, pra edhe janë të moshave të ndryshme, ajo mami, edhe kështu u lodha dhe fillova me qajt. Pse fillova me qajt? Se për një herë në çato momente e pash veten teme të vogël. Domethënë une vajza e vogël e prindve të mi. Për një herë në rolin e nanës. Po. E më ka arë me qajtë, se sikur kur e kum pa veten teme të vogël, të marrë të më thonë, hej, edhe ti e kon deri dje, vajza dikuj e vogël, po sha pak. Po. Edhe më ka nërë, ashtu emocionet, sa kum qajtë. Edhe ka nërë vajzat I mi, ato në brullin e vetë, mami, e më kanë po, qka ki? Thash, qysh ka kam? Po. Thash, deri dje, une, jam shku të mami, të babi, ja u kum bo qështo, tash ju po ma boni mu. Tash ketë janë reflektime. Tash do më thonë, deri dje dhe une kesh vajza e vogël, tash po duna me qenë me njerë mam. Nuk po muj që tash si të me dhonë që ato, se po e ndjej vetën qatë gjendje kur kom qenë vetë qështo. Edhe tani, ju nalë, veç më kanë shiku, edhe tani nërë këtë qapë, mami. Thash, a bishek sa mirë është edhe kur komunikojmë edhe kur ja u tregojmë emocionet tona që ka po ndjejmë. Si ti deri dje I kon një mam, një vajzë vogël e dikuj, ke shku vetë mami, babi, je vra dikun, ke pas nevoj, që ajo na mungon hala, edhe pse jemi që tash në që trup të madhë. E tash, amo ti e ki mënyrë pavedishme atë rolin se unë mami duhet me dhonë, amo ajo e vogla e jote hala, po ka nevoj për ty. Po, për që ta është domosdoshme mu marrë edhe pak me fëmijën e mbrëmshme tonë, ose me përjetimet, për sfidat të ndryshme, bindjet, krejt që a I shojmë, për shembull. E tash për shembull, a ke pas si fëmijë I vogël të luj, të knaqi, aktive. Po tash që ajo vazhdon alo, unë jam qëtash me ty që tu të full, okej? Qëtash me më thirë vajza, mami, unë qëtash më dalë për rolit nanës, jam në rolin me ty. Si kur tu I lujt e vogël, po tash s'po lujt, lasteke kështu, po jenë ty vo podcast. A më në prap e kem qatë euforizëm, po thuja se mrana vetës. Tash kur thirë ty vajza, a du na unë tash me njëherë me hinë rolin e nanës? Jo. Ti e bon njërë të vedishme që tash, hej, sikur kur je I vogël që je tu I lujt u knash, po të thirë mamit, hajde mrena, ti s'do me shku, si ti do me lujt halo, si ti e ka knaqe, shpirt ty të është ka knaqe, e na që ta bojmë, halo, jo vesh në rolin e nanës, po në çdo rol tjetër, ti prej këti rolit, futesh në atë rolin tjetër mënyrë të pa vedishme, heq, pa kontrol heq, atër ty, pom, bjen energjia.
Djena dhe bosh nervaz fund të fundit, se veç ishe punt, a krejtu në duna me bo, a s'kam bo këta këtë, a mu ma kalona. Po që kjo tani ndodhë që shumica, nashta edhe të nanat, edhe të burrat, se edhe baba për shembull duhet me konë non-stop në rolin e babes, e sidomos burrat kanë edhe mazor, sa ata janë plus në atë fazën që unë jam burr. Unë s'duhet mi tregu emocionet e mia, se unë për shembull çaj, që aty se kom parë figjerinë e vogël po çaj. Burr jam se bën se është burr. Edhe pse duhet me bë, edhe ku mësoj pak. Edhe burri është stabilitet. Se fundit stabiliteti i familjes është burri. Edhe ama prap lodhet edhe ai nëse e bën normal, jam burr, duhet më dhon, se burri duhet më dhon. Fakt është ajo. Burri jap, gruaja e menaxhon. Amo edhe ai për shembull jep, edhe plus nuk i vlerësohet kurrë. Atëherë këtu fillojnë ato sfidat e mëdha se jemi të hin rolet në mënyrë pavetëdijshme, jemi të jetu në mënyrë pavetëdijshme, jemi aktor të filmit, nuk jemi të shiku filmin si regjisor. Ja. Çka vo mendon këshin fol hala, po tash duhet më shku me hin rolin e nonës. Me përgatit bukën, duhet mi menaxhu me disa termine, sene të ndryshme. Ku ta bësh dhe dishëm, a për shef që nuk lodhesh. Krejt ditën e përmbyll, ti lodhesh, normal që lodhesh, se njeri je, ama nuk lodhesh, me thonë, urra s'ka pita, mës me pas dërim as për burrin, as për fëmin, as për veten, as po. Keti menaxhon, pa vështirësit mëdha, pa hub shumë energji. Po edhe e din që ki bo diçka mirë me ditën tonë. Elçon ditën, me një falenderim thellë që unë e kryta misionin tam. Për sot? Për sot. Nesër vazhdojnë apet. Edhe na vazhdojmë prapë në podcast-e tjera. Veç pa tjetër na shkruni në komente si ju dukt. Podcasti janë. Edhe nështë na i tem që ju intereson. Jo që dojmë na vlerësu. Po edhe mirë ndonjëherë është me një vlerësim, se po. Edin ne reflektojmë, masane, mundëm edhe se dhe na reflektojmë, nuk reflektojnë vetëm tjertë. Jo, nuk po nisë nga ka jo kur që jemi perfekt, zotin, arrujt që jemi perfekt, ku ka njerëz perfekt, po thjesht edhe me na shkru që shu dokt, apo jo ndihmojnë qëto tema, a mundi edhe ju me integru në përditshmërinë e juve, edhe ku po e gjoni ju veten, sa po reflektoni, sepse unë mendoj që këto temat janë shumë edukative, që ju ndihmojnë shumë edhe me zbut stresin, edhe me hin rolin në mënyrë të vetëdijshme, edhe ku me kuptu se të jetu në mënyrë të vetëdijshme edhe të pavetëdijshme. Na nuk po shkojmë nga ajo që na jemi perfekte edhe i dim gjitha, por na jemi të hapuna që jeta vazhdon me projekte të reja. Po, ashtu është. Projekte tjetës, jo të punës. Po, jeta është, herë shkon shumë mirë, herë vjen diçka, çka do me të regu që kjo situatë, si muj me menaxhu, ajo është diçka e përditshme, nuk është vetëm sot për nesër, po e ki diçka për krejt jetën, edhe jonë lloj mundësia që mundesh me integru, në qoftë ajo edhe hanën, astrologjin me integru, në qoftë ajo edhe horoskopin, kur ki fëmijë ma shumë, e din me qëtë fëmijë moj qështu me folje kupton, fëmija X, duhesh pak ma ndryshe, duhesh me ndjenjat ma shumë për me kuptu edhe me integru, edhe ashtu ja lecon vetës faktikisht përditshmërinë, jetën, edhe akcepton. Po, ka shumë jetën, normal që mundë me integru jetën tonë, po mendoj për qëtë podcast ishte sot kaq. Faleminderit shumë që keni marrë kohë me na ndëgju. Dhe shihem në podcastin e radhës. Miru pafshim. Miru ndëgjofshim. Shumë mirë. Një ditë se ne mbramja se po. Edhe nështë ku di ndonjëherë, na nije mund të me foli vata. Po, pse jo. Mas janisë me anije. Kështu që për para se me janisë shiu, se janisi ka pak. Janisi ka pak. Pendalojmë një herë dhe miru pafshim, miru ndëgjofshim. Miru pafshim. Tuk, Gjithë pak mirat. Ciao.